Po në rasin e kirurgjisë për korrigjimin e strabizmit, a duhet pritet që fëmia të rritet në moshë për të bërë këtë ndërhyrje? Atëre, përsa i përket strabizmit, e para do thosha është vizitat e kokulisti për të përcaktuar nëse fëmia ka vështirësi në shikim. Mm-hmm. Pra përcaktimi i sakt i defektit refraktiv dhe dhënja e sakt e syzeve. Nëse strabizmi nuk korrigjohet me syze, mm-hmm. atëre duhet fillimisht të konsiderojmë si është shikimi në të dy sytë. Pra trajtimi i strabizmit është një trajtim i kombinuar edhe me trajtim të shpesher të ambliopis, sepse shpesher kemi të bëjmë edhe me një sy dembel, i cili duhet të rekuperoj shikimin për para se të shkojmë në një kirurgji strabizmi. Në rastet kur korrigjimi i strabizmit nuk arrihet me anë të syzeve, me korrigjimin optik, atëre pa tjetër që duhet i drejtohemi kirurgjisë. Nuk duhet të presim që fëmia të rritet, ose si që ka qenë më përpara të mbushi 18 vjeç, që të bëj atë kirurgjinë e strabizmit. Prindrit mendojnë se është një diçka estetike, nuk është ashtu. Sa më shpejt të kthehen sytë drejt, aq më mirë është për fëmijën, për shkak se funksionaliteti i tyre është i tillë që ata duhet të shohin me të dy sytë drejt. Prandaj aq më shpejt arrihet dhe funksionaliteti i tyre. Por edhe nga ana psikosociale do thosha, shumë e rëndësishme që fëmia para se të shkojë në shkollë të ketë sy drejt. Pastaj fillojnë problemet e tjera, kështu që normalisht do thosha para moshës së shkollës duhet kryhet. Shumë të rinj sot janë të prirur nga tendenca për t'i hequr syzet. Si realizohet kjo dëshirë tyre në klinikën tuaj? Domethënë, a është një procedurë e dhimbshme dhe a ka rreziqe? Atëherë, normalisht kjo është një procedurë që kryhet me të gjitha metodat e saj në klinikën tonë, që nga PRK-ja, që është metoda më e vjetër në cilën bëhet një gërvishje, hiqet pjesa e epiteli dhe pastaj drejtohet me lazer, mund të kryhet manualisht ose me streamlight, përsëri me lazer, të dyja këto procedura, dhe femtolasik, në të cilët bëhet një hapje e kornes në forum flepi dhe pastaj korrigjohet, trajtohet kornea me lazer. Normalisht, pse jo, pse mos t'ia mundsojmë të rinjve këtë dëshirë të tyre për të hequr syzet, përderisa e bëjmë në kushte të larta cilësie dhe sigurie. Tashmë këto janë teknika që bëjmë prej vitesh, të konsoliduara, të aprovuara, që sa vinë edhe përmirsohen. Nuk është një teknikë e dhimbshme. PRK-ja, ajo që ka qenë një teknikë që është një teknikë më e vjetër, në fakt është pak e dhimbshme në ditët në vazhdim dhe kërkon një trajtim më të gjatë dhe rekuperimi i shikimit është më i ngadalt, kurse femtolasik pastaj na siguron një përmirësim të menjëhershëm të shikimit, që ditën e nesërme pacientët shohin shumë mirë. Normalisht ditën që kryejnë ndërhyrjet kanë pak djegje, lotim të syve, një 3-4 orë ne i këshillojmë që të rinë në errësirë, në qetësi në shtëpi, por dita e nesërme pastaj është një histori krejt tjetër, domethënë vjen shumë të lumtur. Gdhiesh mirë. A vjen direkt shikimi pas ndërhyrjes apo duhet pritur një farë kohë? Thash, tek femtolasik vjen direkt shikimi, pastaj varet edhe nga defektet e refraksionit, në rastet e miopisë rikthimi i shikimit është i menjëhershëm, te hipermetropia, pra te numrat me plus, për shkak të varet se si kanë mbajtur syzet pacientët më përpara, mund të presim pak më gjatë në ardhjën e shikimit atij definitiv. Po numri pas ndërhyrjes sa mund të rikthehet? Kjo është një pyetje që na e bëjnë shpesh pacientët, madje shpeshherë thonë, kam frikë ta kryej për shkak se më kanë thënë që mund të rikthehet, pra trajtimi me lazer nuk t'i jep garanci. Vlen për të theksuar që trajtimi me lazer është një trajtim për të hequr varësin nga syzet. Pacienti edhe kur mban syze, mund të ndodhi që pas disa vitesh të ketë një ndryshim të numrit të syzeve. Pra, trajtimi me lazer nuk është një, ne themi nuk është se vë një vulë garancie që tani nuk guxon më numrin të ndryshoj,
por në qoftë se kryhet në periudhën kur është arritur një stabilizim i numrit, atëre gjasa që kjo të ndodhi janë shumë të ulta. Megjithatë, dua të theksoj që ka raste kur indi është i mjaftueshëm, numrat janë të vegjël, edhe mund të bëhet edhe një rindërhyrje më vonë. Ose ajo që dua të theksoj është që nëse kemi një rikthim të numrit, nëse pacienti heqi në numër, le të marrim minus 5, nuk është se do kemi një rikthim në minus 5 përsëri. Mund të kemi një minus 0.5, minus 1, pra është një histori krejt ndryshe dhe diçka krejt ndryshe. Dhe nëse kjo do ndodhte edhe me syze, pra nëse nga minus 5-a nuk do këshim bër lazer, numrin do ndryshon, do shkonim në minus 6. Pra, kjo është diçka që nuk e shkakton lazeri, po as nuk mund ta ndaloj lazeri. Qartë. Duke qëndruar tek syzet dhe tek tendenca për t'i hequr ato, nëse një pacient nuk do të mbajë syze për afër, çfarë mundësish ka për heqjen e tyre ky pacient? Në rastin e syzeve për afër, historia është pak më ndryshe. Kemi të bëjmë me presbiopin, pra me humbjen e elasticitetit të kristalinit për të përshtatur në distanca të ndryshme, sidomos në distancën për afër. Edhe kjo nuk mund të realizohet me lazer, por realizohet me anë të implantimit të disa lenteve speciale që mund të futen në sy ose pa e hequr kristalinin, pra lentën tonë naturale, ose me heqjen e kristalinin, dhe këto quhen lente multifokale pastaj, që sigurojnë një shikim në të treja distancat, për larg, distancën e ndërmjetme dhe për afër. Doktorish, ju përmendët tek të rinjtë edhe keratokonusin, ë? Po. Çfarë është kjo patologji, domethënë? Keratokonusi është ka të bëjë me një zgjatje të kornes, e cila merr formën e një konusi. Është një sëmundje degenerative ku kornea humbet ato lidhjet midis fibrave të kolagjenit. Ka tendencën për të përkeqësuar dhe normalisht është shumë e rëndësishme që të diagnostikohet në kohë. Pikërisht, këtë doja t'ju pyesja, si mund të diagnostikohet ai? Diagnostikimi bëhet nëpërmjet vizitës okulistike të detajuar, të shoqëruar me një topografi korneale ose një hartë e quajmë ne, të kornes ose të xhamit të syrit, siç quhet në siç e njeh. Dakor.